Fotografia e Ramush Tahirit u vendos në hyrje e pran saj edhe libri për kujtime. Në teatrin e qytetit të lindjes, gazetarit në Ferizaj u mblodhën miq e familjar për të nderuar veprën e 67 vjeçarit që vdiq të premte në Brëma. Ceremonia nisi me një minut heshtje. U shoft në paqe shpirti ti. Në mbledhjen komemorative të organizuar nga komuna që drejton, kryetarja Gemaliu tha se nuk po gjente fjalë për ta shprehë dhimbjen për Ramush Tahirin. Ferizaj humbi një nga bijtë e tij më të mirë, një nga mendjet më të ndritura e të papërsëritshme intelektual që me veprën e tij i bënte nder gjithë vendit. Për një koleg të profesionit, Tahiri ishte njëri që kërkonte vetëm argumente e jo fjalë boshe. Gjatë bisedave private dhe publike, ofronte vetëm prova, a gjithashtu kërkonte nga të tjerët prova dhe variacionet të ndryshme për zgjidhjen e ndonjë problemi konkret. Kujtime nga vitet e 90-ta me ish nën kryetarin e qeverisë në Ekzel ka edhe një tjetër me këti. Si gazetari i rilindjes së famshme në ditët më të vështira të Kosovës, duke vënë veten në shërbim të kauzës kombëtare dhe duke u prirë proceseve dhe nismave që në të vërtet fillonin nga intelektualit të rilindjes. E Rami si që quani në shtëpin, kur nuk e përzien të jetën profesionale me atë private. Pa fund kemi mësuar nga babi, për në kam bet edhe shumë sende pa i mësuar. Rami ka qenë dhe do tjetë për mua edhe valin, modeli shkëllqyër se si do tjetohet jeta. Ish këshiltari të ati fete jahjagës e një gjatë dacit që la pas vete gruan e dy djemë t'ju dhalem të mire fundit në fshatin e lindjes në Dremjak të Ferizajt pas ditën e së shtunës.